Donc en français, nuit blanche, ça veut dire une nuit où on ne dort pas. Et c'est vraiment le principe de cet événement, c'est une nuit dédiée à la création artistique contemporaine. Donc grâce à un partenariat avec la mairie de Paris, la nuit blanche est présente dans plus de 30 villes dans le monde. Et à Prizren, ce sera la toute première nuit blanche qui sera organisée dans tous les Balkans. Donc c'est vraiment une opportunité exceptionnelle pour la ville de Prizren, mais aussi pour tout le Kosovo, de se mettre en valeur sur la scène artistique internationale. Cette nuit blanche a été rendue possible grâce à l'initiative de M. Christophe Girard, qui est l'adjoint au maire en charge de la culture à la mairie de Paris. Donc c'est lui en fait qui a créé l'événement Nuit Blanche à Paris en 2002 et qui l'a fait grandir et qui l'a développé à l'international. Et donc grâce à son attachement particulier pour la ville de Prizren, il a convaincu la municipalité d'organiser cette nuit blanche à Prizren en septembre 2019. Donc ce sera vraiment sur le plan artistique et sur le plan de la coopération, ce sera vraiment un événement exceptionnel qui va permettre de placer vraiment le Kosovo sur la carte des grandes manifestations artistiques européennes. Donc vu la taille et l'importance de l'événement, on a pu recevoir un très grand soutien institutionnel. Donc je tiens tout particulièrement à remercier la mairie de Paris qui a partagé son expertise d'organisation de la Nuit Blanche depuis plus de 15 ans, mais aussi l'Institut français, la municipalité de Prizren, l'ambassade de France au Kosovo, le ministère des Affaires étrangères, sur la fondation Lombardi avec qui nous travaillons pour mettre en œuvre. En tant qu'Alliance française, c'est vraiment un honneur de pouvoir mettre en œuvre la toute première nuit blanche des Balkans. Et ça rentre tout à fait dans notre mission qui est vraiment de créer des liens entre la France et le Kosovo. Voilà, je pense vraiment que cette nuit blanche va rester dans les mémoires comme une des premières grandes manifestations artistiques du pays, en attendant la venue en 2022 de Manifesta. Ky është një ndër aktivitetet më interesante që domethënë ambasada e Francës, bashkëpunim me Aleancën Franceze edhe me Fondacionin Lombardi është punu në këtë drejtim. Ky ka qenë iniciativë pra qytetare Anne Sofie e Komunës Parisit, e cila para 2 muajve ka nënshkruar një memorandum bashkëpunimi me Komunën e Prizrenit në lidhje me realizimin e këtij aktiviteti, e këtij projekti. Edhe ne si ambasadë, domethënë jemi të kënaqur që kemi qenë një parur lidhës në mes dy shteteve për prurjen e këtij aktiviteti në Kosovë. Është shumë e rëndësishme për Kosovën, pra si pjesë e diplomacisë kulturore, që të jetë në hartën atyre 30 vendeve siç është Roma, është Montreali, është Toronto, është Bruseli, Madridi, është Malaga, është Lidsi në Angli. Domethënë të vendoset edhe Prizrenin me gjitha këto qytete, domethënë për një natë që është aktivitetet ndryshme të cilat do të ndodhin në Prizren, pra jemi shumë të kënaqur si ambasadë, në këtë rast bashkëpunimi me Aleancën Franceze edhe me Fondacionin Lombardi që sadopak i kemi ofruar domethënë Prizrenit plus një aktivitet. E dim se Prizreni ka aktivitetet shumëta sa i përket kulturës, por gjithsesi që po e plotësojmë edhe me një aktivitet të rëndësisë madhe siç është edhe La Nuit Blanche, pra domethënë nata pa gjumë për kthyer në gjuhën shqipe. Tema e këtij edicioni është qyteti i hapur. Qyteti i hapur nënkupton qytetin e të gjithëve, qyteti i cili nuk e ka harruar veten kur projektohet në të ardhmen. Por në kohë lufte, qyteti i hapur ka një kuptim tjetër. Kur një qytet shpallet i hapur, do të thotë se po dorëzohet me kusht që të mbrohet jeta e civilëve dhe trashëgimia kulturore dhe monumentet historike të qytetit. Ajo çka po i ndodh qyteteve sot është shumë e ngjashme me një situatë alarmuese. Është një moment kur nuk po respektohet trashëgimia kulturore. Le ta rimendojmë këtë koncept të qytetit hapur në kohë paqe
dhe le ta respektojmë vlerat kulturore që tashmë i kemi. Në këtë edicion të parë në posënojmë ta jetojmë qytetin ndryshe dhe hapësirat e qytetit ti shikojmë në mënyrë të re. Rruga kryesore, ajo nga ura e kaltër deri te hamami, e cila zakonisht i përket automjeteve, në këtë natë do t'jetë e njerëzve, e publikut, dhe kjo është një dëshirë për ta parë të tillë edhe në të ardhmen qytetin. Pse jo kjo rrugë të shihet kështu edhe në të ardhmen. Aty do t'jetë një pazar i mbrëmjes ku prodhuesit vendor do të ekspozojnë prodhimet e tyre, veprat artizanale. Më pas do të kemi një performancë audiovizuale nga grupi francez Ensemble Flashback dhe sound artisti kosovar Libur Njupolli. Ata do të bëjnë një performancë muzikore, por edhe interakcion me vetë publikun. Më pas në rrugën, gjithmonë duke e pasur idenë e kësaj rruge që pushtohet nga njerëzit, do të projektohet Lumbardi, lumi, në rrugën që fillon te hamami. Kjo për të rikujtuar edhe për të rizbuluar praninë shumë të rëndësishme të ujit edhe të lumit në jetën e qytetit. Programi vazhdon me Protocinema, e cila është një galeri e rëndësishme arti në Stamboll, e cila ka bërë një përzgjedhje videoartistësh lidhur gjithmonë me temat e hapësirave urbane. Më pas, programi vazhdon me disa ambiente të tjera që kemi dashur t'i shohim në mënyrë ndryshe. Teqja e qytetit, Teqja Halveti, do të kthehet në një mbrëmje ku do të lexohet poezi nga poeti Ndriçim Andemaj. Gjithashtu Katedralja do të ketë një performancë muzikore ku do të luajnë duo kitaristët Elvis dhe Julian Butyshi. Do të kemi vende alternative ku do të jenë të hapura për publikun muzeet e qytetit, Muzeu Etnologjik, Muzeu Arkeologjik, Lidhja e Prizrenit dhe Autostrada Bienale. Gjithashtu, një ekspozitë e rëndësishme është ekspozita që e mban të njëjtin titull, Qyteti i hapur, ku kemi ftuar disa artistë kosovar dhe francez të reflektojnë këtë temë, të punojnë mbi temat e hapësirave dhe të krijojnë një dialog midis të shkuarës dhe të tashmes dhe ku po shkojmë. Të kemi një ide se ku po shkojmë. Artistët janë Driton Selmani, Dorontina Castrati, Naime Perrette, artiste franceze, Jojo Gontier dhe Olson Lamaj. Ekspozita tjetër e rëndësishme është një ekspozitë me fotografi të vjetra të Prizrenit, të projektuara në vendet ku ato kanë qenë fillimisht. Kjo për të reflektuar akoma këtë temë dhe këtë dialog. Çfarë i ka ndodhur qytetit dhe cilat janë shtrezimet që ka përjetuar ai.